drejtohesh drejt dinamikën, si funksionon. As s'ka qenë nominim, Juela. A të ka pëlqy mënyra se si e ke shkuptu dje me Rogertin Prime? Jo, mënyra Se si doli që ke jo. pëlqim për i burrë të martum si Absolutisht Rogerti, jo. a të ka pëlqy? Absolutisht jo, por shiko, kur të krijohet një akuzë, ti e ke për detyrë të përgjigjesh një herë maksimumi dy. Po si e lojtare ti se e kishin mbriti fije metrin. Se mendon Po leje që Monika përgjigjet, ta tha... Kaq, kjo është Përgjigjet mendimi. vetë për vetë. Kështu që ne nuk pëlqejemi Po, dashur Roger, masazh, por ti je një njeri unë dosh shumë i me ba mirë, masazh. Por e një sa ortak frikë shumë i kemi mirë, përgjigje, dhe ne vlera, kemi se kimi vetë në përgjigje. lojë, Se kemi mendon kimi që në Monika lojë. ta tha largohu shpirtin sa më shpejt luftarak. prej Po Rogertit. Arbri i tha që më pëlqen. Se Ajo di tha çka ka kam pas. zixën si. Arbri ka pas sytë Se e mi ta të tha ëmbël, Monika, por largohu sa më shpejt prej Rogertit. Monika. Jo, Monika nuk tha që ti duhet të Më shkëputesh. zhyllja Nga gojën. ai Jo, njeri që Monika e ke tha në qepja krah të gojën dhe majtë. lançoi një mesazh që mbase një vajzë Nga ai mund të njeri- ketë një efekt pozitiv të një mashkull, mund ta Vazhdo, ule, mund ta Juela, qetësojë, por dhe merr mashkull, vendim për meshkujt, atë njeri që e gratë ke e në dashura krah të nuk majtë. ndryshojnë. Po s'ka të ore, unë nuk jam çfarë më përcaktojnë opinionistët. Më ka përcaktuar Arbri Rogerta, ju ma keni loz. Vazhdoni, unë s'ndihem Rogerta. Shnet. Shnet mirë pafsh. Ti Brikena, çfarë? Atëherë, unë Po, mendoj ha, që ju pyetja e dy, radhës. unë mendoj që ju dy nuk keni pëlqim për njëri tjetrin, por ju dy jeni në gjendje me bo gjithçka për që ndru këtë lojë. Sa që edhe me bo, me mendu njerëz që E mund tha të ketë Brikena, pëlqim, që u lidh nga thjesht për të Problemi ju, diskutu kjo gjë, jemi. edhe për që ndru në lojë. Shiko, Unë e do kam me këtë bëni mendim. kundërshtim. Kam ka bajt bën lojë. Unë e kam këtë mendim. Kjo pëlqimi falsë Jo, ju ndaj jeni në lojës. gjendje me ba çdo Unë gjë. kam marrë lojë se si e Ju jeni me ba E din- çdo gjë për e që din ndru që në drejti për lojë. ku. Dhe prandaj dula klipi aty, se jo që keni pëlqim Kjo të është vërtetë pyetje për njëri apo është tjetrin. pohim? Ti po pohon Dhe një jo, gjë, në rregull. Tani ti po e pohon, fiks. Është një Tani unë do të mendim pohoj një gjë tjetër, ty ose do të bëj një pyetje. Dhe pyetja ime është, ti Brikena, do desh Mateo për me dal ti jashtë komplekseve dhe me marrë një përqafim. Kundërpërgjigjesh me raportin tim, Me lojën. kundërpërgjigju me këtë gjë Me që po ta lojën. them unë ty. Jo, Në qoftë se jo. ty nuk duket e Jo, drejta ajo unë t'u që po e përgjigja them, herë. ti T'u ma përgjigja shpjegon herë, pse unë s'do ta dhe ku e përsëris. kam unë gabim, Jo. mos mu kundërpërgjigj Jo, me po ti raportin nuk do tim. më thush A mos si të kupton? përgjigjem. Mos më thuj nuk është e Jo, drejta ajo që qetëso. ma thu ti për Rogertin Qetëso, se ti kujdes me me Mateon, gishtat. jo. Kujdes me Jo, gishtat. se ti me Mateon. Po thuj nuk është e vërtetë ajo që po thu për Rogertin se kshu kshu kshu. Jo, Dhe jo, qartëso veten, fare. qartëso veten edhe ti.